aspekteve protokollare dhe formalizmit, duhet them që ishte kënaqësi për ne të mirëpresim sot delegacionin e kryesuar nga kryeministri i sapo dekretuar i Kosovës, dashur Albin, mirë se erdhe, dhe më vjen mirë që kemi pasur një komunikim të hapur, të rëndësishëm, intensiv për ku jemi dhe ku duam t'i çojmë marrëdhëniet tona, duke synuar një shpejtësi të re në drejtim të bashkëpunimit në të gjitha fushat dhe duke gjetur angazhim plot dhe gatishmëri plot reciprokisht. Kemi rënë dakord që të fillojmë njëherë përgatitjet për mbledhjen e dy qeverive, e cila do të mbahet në Shkodër, sepse e fundit ishte në Pej dhe aty u dakordsuam për Shkodrën, por një vakum me së dy mbledhjeve na imponon që të bëjmë një mbledhje sa më produktive, dhe jo vetëm kaq, por në të gjitha hapësirat mes dy mbledhjeve të qeverive, do të vendosim në funksion një komision ndërshtetror të përbërë nga ministra dhe përfaqësues të komisioneve parlamentare për të ndjekur ecurinë e marrëveshjeve, për të identifikuar problematikat në zbatimin e tyre dhe për t'i adresuar mbledhjes të dy qeverive në funksion qoftë arritjeve, qoftë nevojave për vendimmarrje të tjera. Kemi diskutuar natyrisht me kryeministrin edhe për procesin e Berlinit dhe do vazhdojmë të flasim për të harmonizuar veprimet dhe hapat në funksion të nismës për implementimin e katër lirive themelore të Bashkimit Evropian në rajonin tonë, ku për ne bashkëpunimi me Kosovën mbetet natyrisht prioritet i prioriteteve. E kam thënë dhe më parë, ja thash edhe kryeministit sot, po e them dhe këtu publikisht përsëri që për mua, nëse nuk realizojmë lëvizjen e plot të lirë të njerëzve në radhë parë dhe pastaj edhe lëvizjen e plot të mallrave, të kapitaleve dhe të shërbimeve, nuk e kemi kryer detyrën tonë ndaj të ardhmes dhe ndaj njerëzve tanë. Është themelore që të jemi të gatshëm, të angazhuar dhe të qartë në çdo hap për të hequr kufirin mes të dy shteteve dhe për ta bërë faktikisht hapësirën e përveçme të secilit shtet një hapësirë të përbashkët, lëvizje, ndërveprimi, bashkëpunimi, zhvillimi. Dhe në fund dua të theksoj që ne jemi 100% në mbështetje të Kosovës në të gjithë betejën për të çuar para procesin e njohjes plot dhe të afirmimit të plot përfundimtar si një shtet sovran dhe demokratik në të gjitha instancat dhe në raport me të gjitha shtetet dhe institucionet.
Edhe njëherë shumë faleminderit i dashur Albin. Fjala është për ty dhe pastaj nëse koha na lejon edhe për gazetarët. Ju faleminderit shumë i nderuar kryeministër Rama. Unë jam shumë i gëzuar që sot ndodhem në Tiranë. Edhe një orë bëhet një javë që jam në këtë detyrë të re si kryeministër i Republikës Kosovës. Vendi i parë që vizitova jashtë Prishtinës si kryeqytet ishte Prekazi i kryekomandantit Adem Jashari. Qyteti i parë që vizitova jashtë Prishtinës ishte Mitrovica. Ndërkaq natyrisht shteti i parë jashtë Kosovës ku vi pa tjetër që duhet të ishte Shqipëria. Dhe unë ju falenderoj shumë edhe për mikpritjen, edhe për bisedën që kishim, për mikpritjen e përzemërt e për bisedën shumë konstruktive. Unë dua që në këtë dekadën e tretë të shekullit 21 të kemi një fillim të fuqishëm të bashkëpunimit Kosovë-Shqipëri, çfar nuk ka pasur asnjëherë midis dy vendeve tona. Pra, Kosova dhe Shqipëria janë prioritet i njëra tjetrës dhe nuk janë çështje që presin në asnjë fushë. U dakorduam, siç e tha edhe kryeministri Rama, që të formojmë një komision ndërshtetror i përbër edhe nga ministra edhe nga deputet, që ato 77 marrëveshje që janë nënshkruar deri më tani, të zbatohen, por edhe të shtohen me marrëveshje të reja. Duam që ta shtojmë bashkëpunimin, ta shtojmë bashkërendimin, duke thelluar e duke e zgjeruar atë. Me këtë rast, dua ta falenderoj Republikën e Shqipërisë dhe popullin shqiptar për ndihmën, për krahjen e pakursyer e të parazerë për Kosovë. Kosova nuk të t'ja dilte me sukses karshi Serbis në luft, por po ashtu as në pace pa Shqiprin. Andaj, ne kur nuk e harrojmë këtë gjë, dhe duam që në shekull 21 të ecim bashk shpejt fuqishëm. Në veçanti, duam që të bashkëpunojmë në aspektin ekonomik, të prodhimtarisë, të arsimit, të sigurisë e të politikës së jashtme. Besojmë që këto janë fusha në të cilët i kemi preokupimet e njëjta dhe gjithashtu edhe partnerët e aleatët tonë demokratik të zhvilluar e perëndimor janë po të njëjtit. Ju faleminderit edhe njëherë, kryeministër, e besoj që do të dëshmojmë se si dy kryeministra dy shteteve tona, do të avansojmë bashkëpunimin tonë ndërshtetror në fusha dhe përmasa çfarë i ka dëshiruar gjithmonë kombi ynë, por ende nuk i ka parë, e këtë do të ketë rastin pikrish me ne. Muhammed Veliu nga televizioni Top Channel. I nderuar kryeministër Kurti, në të shkuarën ju jeni treguar shumë i kujdesshëm në deklaratat tuaja për sa i përket Schengenit Ballkanik, nga ato çfarë ka deklaruar kryeministri Edi Rama. Do të doja të dija nëse në takimin e ardhshëm të Schengenit Ballkanik Kosova do të marrë pjesë i nderuar kryeministër Rama, cila është qasja për sa i përket të vjushmërisë së Schengenit Ballkanik. Faleminderit. Ky është takimi ynë i parë. Ka edhe shumë tema të cilët do t'i trajtojmë në të ardhmen, dhe mund të them që kjo ishte një temë që e trajtuam, por shkurtimisht, me qenë se takimi ynë sot ishte, le të themi, më parë për makro Shengenin shqiptar, se sa për mini Shengenin Ballkanik. Po, faleminderit. Është e vërtet që në këtë pik ne kemi një diskutim për të quar për para. Unë besoj që s'ka makro Shengen shqiptar pa mini Shengen Ballkanik, edhe pse kjo fjala mini e përsëris nuk e di kush ja vuri, po unë
edhe për shkak të gjatësisë duke jam I prirur të bëj gjëra mini, por besoj që makro Shengeni shqiptar është I lidhur ngushtësisht me Shengenin rajonal, sepse nëse ne jemi konsistent në vazhdon e procesit Berlinit dhe nëse ne jemi të harmonizuar në ndërveprimin tonë, çka kemi diskutuar edhe do të bëjmë çmos që të jemi, atëherë na hapet rruga që është e mbyllur prej të gjitha viteve, numërojeni si doni, për të pasur një hapësirë të përbashkët mes dy shteteve, për të pasur lëvizje të lirë mes nesh, për të pasur lëvizje të lirë jo vetëm të mallrave të kapitaleve, por edhe të njerëzve, çka deri dje ishte e paimagjinueshme për shkak të rezistencës jo vetëm të Serbisë, por edhe të gjitha vendeve të tjera. Sot është vetëm në dorën tonë, sepse dua ta them me plot gojë që këtë rezistencë unë e kam thyer dhe sot na takon ne të bëjmë më të mirë dhe mos mbasim kohë, por ta çojmë përpara të proces, pasi askush, as Serbia dhe as vendet e tjera nuk na thon dot që po bëjmë Shqipërinë e madhe. Nëse heqim kufirin. Për këtë arsye kam diskutuar me kryeministrin që të fillojmë njëherë nga puna me të gjitha agjencitë që garantojnë aspektet e sigurisë sipas modelit të Schengenit dhe po ashtu me të gjitha agjencitë e tjera që duhet të çlirojnë tregtin nga barierat e panumërta që janë ende mes nesh. Shqipe Pajezit nga Agjencia e Lajmeve Kosova Press, një pyetje për të dy kryeministrat. Sot do tjetë i efekt shumë një mbledhje tjetër e qeverisë, që ju e përmendët do të mbohat në Shkodër, duke pasur parasysh që edhe marveshjet e kalume të cilat u nënshkruajtën në nëntor të vitit 2018 nuk janë implementuar. Pra, sa do tjetë i efekt shumë kjo, sa do tjetë i efekt shumë kjo mbledhje e të dy qeverive, dhe a do i rishikoni ato marveshjet që janë nënshkru dheri më tani? Mundet? Ne jemi kryeministrat të cilët shprehim vullnetin dhe planet e parashikimet le të bëjnë të tjerët. Pra, ekziston vullneti, ekziston plani, komisionin ndërshtetror, që do të trajtoj edhe zbatueshmërinë e plot të marrëveshjeve edhe shtimin e tyre. Prej kontroleve e verifikimeve të ndryshme të dy fishta që I kanë dy shtetet tona, e drejtë e fakti që në Kosovë, për të pas leje qëndrimi, du të kesh leje pune, për të pas leje pune, du të kesh leje qëndrimi, përbëj një vistër anomalish të cilët ne do t'i trajtojmë dhe do t'i eliminojmë në mënyrë që dy vendet tona të jenë sa më afër me njëra tjetërën dhe të integruara për hir të qytetarëve tanë të cilët e kanë edhe nevoj se lere më të drejt një bashkëpunim e një afrim të tjilë. Tani, unë dua të them që është vërtet që kemi nevoj për përshpejtim, për një shpejtësi të re. Albini e quan fillim I ri, është I ri në detyrë, por një shpejtësi e re është e domosdoshme. Sepse faktikisht, kemi shumë marveshje, një pjesë të tyre ka necur mirë, një pjesë të tyre nuk ka necur mirë, dhe besojmë që Komisionin Ndërshtetror do t'i japi mundësi të dy qeverive që të mblidhen, jo thjesht për të nënshkruar marveshje të reja, por për të parë ecurin e marveshjeve ekzistuese dhe do t'i japi mundësi të dyve për të ndjekur dhe shtyrë në drejtimin e dur në ato pika ku komisioni të konstatoi që ka nevoj për ushtrim të vullnetit qeverisës. Dhe, po jap një shëmbull, për mundi lejën e punës. Ministri Caga I ka marrë një inisiativ të bazuar tek dakordësia dhe që ishte në rendin e ditës dhe sot qytetarët e Kosovës
nuk ka nevojë fare të bëjnë asnjë procedurë burokratike për të punuar në Shqipëri. Ndërkohë që në Kosovë ka mbetur akoma procedura njësoj, si për kinezët, si për shqiptarët. Kjo është thjesht dhe vetëm çështje burokracie, nuk ka lidhje me vullnetin qeverisës, që është i plot. Dhe sfida jon, e ndam edhe së bashku, është ta bëjmë makinën burokratike që të lëvizi me shpejtësinë e dëshirës tonë. Dhe në këtë aspekt, duke qënë se Albini vjen me energji të reja, është një potencial për të shtyrë më shumë dhe besoj që do të arrim të shtyrë më shumë. Në mbledhjen e fund marsit, maha mëndja, do të na gjykoni për faktet dhe jo më për përshëndetjet ceremoniale. Shumë faleminderit sepse kryeministri ka edhe takime të tjera dhe sot e ka kaluar më gjatë me mua se sa që kishte parashikuar.